Unë jam Shtipe Thoqi, bashkëshortja e Admin Thoqit. Unë jem kënë shkollë, edhe ajo është kënë me autobusat vetë. Jemi taku, jemi njoftu edhe. Kemi 4 fëmijë, 3 vajza, 1 djalë. Mendoj që është njëri human shumë, ju ndihmon të tënve. Komunës dhe nësës më mërmenja që i mëngojnë të tanat, por ma shumë e pas kujdes për të vafën edhe për të smut, ju ndihmu ma shumë këtyne. E mja qysh kërë jemi njoftu me sa filmas luftes, e ka njës me politikë. Por e kemë që na si gjithë, kur s'kemi pas të kamja, ju jemi familje mëdhe, kemi të tanat për pare jo, por me ko njëri human, ju ndihmu njerëzve. Po sa pare këne me i pas kur të kryin mandatin nëse bëhet kryetar? Sko lidhje, s'kime të parët me. Qka din me gatu kandidati? Kandidati valoj, shumë pak së din. Kafet ku shqipon në shpi? Une. Pse nuk i bën kafet aj? Si ban se dhe s'ka ku edhe shumë pak pi në shpi. Ma shumë jashtë, shefi. Krejt ka pak. Ajnë pun të vetën, pun të mijat. Sa drejtoresha femra duhet mi pas nëse bëhet kryetar? Sa të është nevojshme. A të ngon njëherë për veprimet e veta? Ngon ka herë, po. Pse ka herë? Jo gjithë? Se i bjen ma njërë.